Çmimet e karburanteve në Ballkan janë duke u ngritur çdo ditë, duke arritur në shifra alarmante. Nëse deri në fillim të kësaj jave, 1 litër naftë blihej me 193 lekë, këtë të shtunë ka arritur në 220 deri në 234 lekë. Situata paraqitet e njëjtë edhe tek fqinjët tanë. Në Kosovë karburanti mbetet më i lirë se në Shqipëri, por ka regjistruar rritje gjatë këtyre ditëve, duke arritur një vlerë prej 1.60 euro për litër. Kryetari i Shoqatës së Naftëtarëve, Fadil Berjani, ka paralajmëruar se rritja do të arrit deri në 2 euro. Për këtë situatë, qeveria e Kosovës mori vendim për të fiksuar çmimin e naftës, duke e mbajtur nën kontroll. Ndërkohë Maqedonia e Veriut aktualisht ka çmimin më të ulët, por edhe ky vend ka parë shtrenjtim. Për 1 litër naftë, shtetasit Maqedonas janë duke shpenzuar 1.40 euro për litër nga 1.30 euro që ishte në fillim të javës. Në këtë vend u krijua një situatë e pazakontë, pasi qytetarë të shumtë zunë radhën për të blerë karburant. Ky moment është shfrytëzuar edhe nga disa pika, të cilat kufizuan në mënyrë të paligjshme shitjen për të mbledhur rezerva me qëllim shitjen me një çmim më të lartë. Por edhe Serbia nuk është pas me vlerën më të lartë në rajon, me 280 lekë për litër. Për të ndaluar rritjen e çmimeve, qeveria do të propozojë që akcizat të pezullohet. Krahas rritjes së vazhdueshme të kuotave të arritëzi në bursa, mbi çmimet e karburanteve në vendin tonë rëndon edhe bara e lartë fiskale. Aktualisht taksat mbi naftën arrin në 120 deri në 130 lekë për litër. Nga ana tjetër, shtrëngimi i karburanteve pritet të ketë impakt të drejtpërdrejtë në shumë sektor, ku më të prekurit do të jenë transporti dhe prodhimi.